Në një takim të përbashkët të psikologëve dhe akterëve të tjerë nga Prishtina dhe Tirana, do të diskutohet sot rreth parandalimit të vetvrasjeve dhe vetdëmtimit të qëllimshëm, një fenomen që është i pranishëm edhe në shoqërinë tonë. Takimi do të mbahet në Tiranë dhe organizohet nga Shoqata e Psikologëve të Kosovës bashkë me Shoqatën e Psikologëve të Shqipërisë. Është një trajnim ndërkombëtar i akredituar dhe shumë i rëndësishëm për ata që marrin pjesë, e ne do të mësojmë më shumë nga zonja Jonida Haxhiu, trajnere, psikologe, pedagoge e psikologjisë. Zonja Haxhiu, përshëndetje. Përshëndetje. Më bëri përshtypje shumë tema që keni zgjedhur të diskutoni sot dhe të ndani me pjesëmarrësit në këtë takim. Çfarë fenomeni po kalojnë shoqëritë tona? Po, në fakt është një organizim që është bërë nga Shoqata e Psikologëve të Kosovës dhe nga Shoqata e Psikologëve të Shqipërisë, e cila ndoshta duke parë edhe atë që po ndodh në shoqërinë tonë, atë që po ndodh në kohën tonë ku abuzimi, varësia me substancat janë ndër një nga sfidat më të rënda me të cilët shumë prej nesh përballen dhe hyn në vështirësi pafund familje, individ edhe komunitete. Përdorimi, varësia dhe abuzimi me drogat në fakt duke sikur është një çështje që shumë prej nesh përpiqen ta ndoshta e shohim si diçka të largët, por statistika, shifra dhe problemet e shumta në qendrat e trajtimit po dëshmojnë që askush nuk është imun, askush nuk është i mbrojtur, dhe secili prej nesh mund të jetë i rrezikuar. Fëmijët tanë mund të jenë të rrezikuar nga kjo dukuri, familjarët tanë mund të jenë të rrezikuar nga kjo dukuri, ata që kemi më për zemër mund të jenë të rrezikuar nga kjo dukuri, kështu që për ne si specialist, konkretisht, ky është një trajnim në të cilën pjesëmarrësit janë më së shumti psikolog, por jo vetëm, janë dhe specialistë që punojnë në sfera të tjera të shërbimeve shëndetësore. Është e rëndësishme që t'i kuptojmë këto probleme në mënyrë që të bëjmë më të mirën për t'i ndihmuar ata persona që kanë probleme, por pse jo edhe për të parandaluar. Po, profesoresh, është shumë e rëndësishme të njohim ndoshta faktorët e parë që çojnë këta persona të bien në ndikimin e kësaj situate. Patjetër, ka shumë faktorë që ndikojnë që një individ të bëhet i varur, të ketë varësi apo të ketë të abuzojë me substanca. Në fakt është një problematikë e cila duket në pamje të parë sikur për personat që përfshihen duket sikur është sikur e kanë nën kontroll, por për fatkeqësi më shpejt ata janë nën kontrollin e substancës. Do thotë që substanca i dominon dhe ata janë të paaftë rikthehen në gjendjen e tyre të mëparshme, ata janë të paaftë të kontrollojnë veten dhe ata bien pre e substancës, ata bien pre e gjithë mënyrave për ta siguruar substancën duke u kthyer, duke u zhdëruar shpesh herë në persona të cilat në një farë mënyrë ndoshta është vështirë të bashkëtosh, është vështirë të kesh pranë sepse janë persona të cilët jetojnë vetëm për substancën dhe ndoshta edhe nuk do ishte gabuar të themi që edhe shpërfytyrohen, përfshihen edhe në sjellje të cilat ndoshta edhe dëmtojnë familjarët, ndoshta edhe detyrohen të vjedhin familjarët, pra në një farë mënyrë humbin çdo moral apo vlerë njerëzore kundrejt substancës. Po pse fillojnë sikurse dhe ju e thatë, pse fillojnë këta persona kur nuk ka njerëz që nuk e ka dëgjuar që droga është e keqe dhe droga shkakton probleme. Arsyet se një individ të përfshihet në këtë sjellje problematike janë të ndryshme. Më së pari janë problemet psikologjike. Janë ata individ të cilët gjenden ndoshta në një udhkryq, gjenden në një gjendje të vështirë, në një situatë të vështirë, ndoshta pa mbështetje, pa mbrojtje, e ndoshta dhe mendojnë veten, ose ndonjëherë vetmia nuk është e thënë që tjetë, ndoshta ndonjëherë njerëzit ndjehen vetëm edhe në mes të njerëzve, pra nuk arrin të komunikojnë situatat e tyre dhe shpesh herë këta njerëz e gjejnë atë mbështetjen apo e gjejnë atë mbrojtjen apo e gjejnë atë le të themi strehën e tyre psikologjike pikërisht te substanca, sepse atë u duket sikur me substancën, me efektin që jep substanca ta largojnë dhe nga problemet e tyre. Pa. Por në fakt thjesht ky është një kurt, sikurse ka rezultuar dhe sikurse është vërtetuar dhe rivërtetuar, sepse përveç problemeve që ata kanë në jetën e tyre, shtohet edhe një problem ekstremisht madhor që është varësia me substancat. Po. Gjithashtu ju lutem vetëm këtë dua të theksoj për adoleshentët sepse kam më merak se është. Do kisha të them për mosha më atakuar që është. Po, për fat ja u përputha ju deshët tonit me atë që unë desha, sepse në fakt
për të gjithë në shumë sensitive kjo mosh, edhe shpesh heri lidhim eksperimentimin me drogat, me substancët, pikrisht me moshën adoleshencës. Në adoleshencën të gjithë individët, të gjithë ne që kemi kaluar, të gjithë ata që janë, jemi më të ndikuar nga presioni social, jemi më të ndikuar nga ajo çka të ngjashmi shokut na thon, ajo çka shokut të ngjashmi bën, dhe adoleshentët e vuajnë më shumë atë detyrimin në thojz apo nevojën për të përshtatur dhe për të bërë. Me rrethën, po. Dhe kur të gjithë të tjerët apo të gjithë shokët, shoqet e klasës apo kur janë në një ditëlindje apo në një festë bëjnë diçka, dhe zakonisht në kohët tona nuk është e panjohur edhe përdorimi edhe i substancave të ndryshme si dhe kreta të bëjnë në formë të lojës, po. Po, dhe ata e konsiderojnë si formë të lojës, dhe shpesh herë dhe ata adoleshent të cilët në një farë mënyrë kanë informacion apo kanë vendosur apo janë të bindur që nuk duan ta bëjnë, bien prej pikrisht e këtij presioni dhe bien prej pikrisht e përpjekjes për tu bërë si grupi, për të mos qenë nën shok, për të mos ndoshta dhe bullizuar, ëh, sepse të gjithë e dim dinamikat e komunikimit në adoleshencë dhe vështirësinë që vendosin njëri tjetrin, dhe në shumë raste situatat të tilla bën shkak i fillimit i eksperimentimit me droga, me substanca. Fatkesisht në tek drogat, në shumicën e rasteve rezulton që kanë një apasionim, një tërheqje, dhe personat duke parë që ajo jep një efekt të caktuar, përpiqen ta gjejnë dhe ta rigjejnë atë efekt që në një farë mënyrë mbase edhe nuk i gjejnë dot kur, po ata vazhdojnë ta kërkojnë në mënyrë kompulsive, duke shkatruar veten, duke shkatruar gjithçka kanë apo gjithçka kanë arritur. Sa mund të bëjnë prindrit në këtë rast, mësimdhënësit, institucionet, ekspertët? Të gjithë mund bëjnë diçka. Kur është çështja për dhënë një kontribut, të gjithë ne mund t'japim nga një dorë për të bërë diçka. E fillojmë nga familja. Aty është baza, absolutisht familja është baza ku çdo njeri formohet, ku çdo njeri merr sjelljen, merr le të themi parime, shtyllat kryesore të sjelljes së tij. Aty është ambienti kryesor ku ne formohemi si individ. Familja, modelet që ne marrim nga prindrit, ajo që ka prindin në përcjellin, ajo që ka prindin në modelojnë, është një aspekt, është zhgurë themeli për individin që ne jemi në jetën tonë. Ne kemi prindër që përdorin substanca dhe presin apo flasin fëmijët kundër substancave, që është absolutisht sjellja më e gabuar. Fëmijët patjetër që ndikohen më së shumti nga modeli që prindi i jep, më shumë më tepër se sa nga ajo që prindi u thot. Po ashtu familja dhe prindri sidomos luajnë një rol shumë të rëndësishëm në momentet e vështira të fëmijës ose të adoleshentit, me që jemi fokusuar në këtë moshë. Në situatat të vështira prindi duhet përpiqet të kuptojë që shumë e rëndësishme mbështetja e duhur, mbështetja që fëmia ka nevojë, dhe jo ajo mbështetje që prindi mendon se është e duhur. Jo ajo se shpeshherë prindi nuk e kuptojnë situatën që po kalon fëmia dhe japin sigurisht nga dashuria, mundohen ta nxjerrin nga kjo situatë në format më të papërshtatshme. Po ashtu shkolla është një aspekt shumë i rëndësishëm në jetën e secilit prej nesh. Patjetër që shkolla se shpeshherë prindit fajsojnë shkollën, po shkolla çfarë bëri? Unë e theksova që familja është baza, por nëse shkolla do ishte në një farë mënyrë, do kishte disa rregulla, rregulla të qarta të përcaktuara për nxënësit, për studentët, unë mendoj që do ishte edhe më thjeshtë edhe kontrolli, sepse patjetër që ne nuk mund presim që fëmia në shkollë të mësojë as edukatën, as disiplinën, as sjelljen dhe parimin që i mëson në shtëpi. Dhe sigurisht nëse shkolla do në një farë mënyre do jetë organizuar, do jetë pranë nxënëse, patjetër që duhet ketë edhe rregulla, edhe pse jo edhe trajnime për të kuptuar se çfarë situate, çfarë problematike shfaqin nxënës që përdor substanca. Çfarë sjelljesh janë tipike për një nxënës që përdor substanca në mënyrë që, dhe këtë në fakt dua ta theksoj, në mënyrë që ne si mësues apo ne si komunitet ta ndihmojmë të nxënës të shkojnë në shërbime të duhura, sepse një mësues nuk mund bëjë asnjë gjë, një mësues është një mësues. Ky nxënës në këtë rast ka nevojë për një shërbim specializuar që mund të jetë një psikolog, mund të jetë një mjek, mund të jetë një qendër. Profesoresh, desha të pyes, në universitetet tona, nuk e di në Tiranë, por në Prishtinë, në çdo vit të ri akademik është numër fare i kufizuar në psikologji i studentëve të ri që pranohen. A do duhet të ketë më shumë psikolog shoqëria jon, që të ketë secili
se cila familie ndoshta psikologun e saj, pse mos ta ket, edhe për çështet e tjera, jo vetëm për këto fenomene. Sikur se ju e thatë, në meshtecim po vërim që numri i të rinjve më mirë që po zgjedhin psikologjinë mbase po bie. Dhe unë dua ta lidh këtë mbase dhe me vështirësi që po hasin psikologët që tashmë janë të diplomuar dhe janë të specializuar në këtë profesion, që do të thotë që ende ky profesion nuk kuptohet dhe për psikologët është shumë e vështirë të mbijetojnë, pasi ende ky profesion nuk kuptohet, nuk pranohet. Që do thotë që ti jesh një psikolog është e vështirë që të gjesh një punë apo të mbijetosh. Ende psikologu shihet si tabu në shoqërinë tonë? Gjithë botën, problemet e shëndetit mendor vazhdojnë të diskriminohen, të paraqyqohen. Personat me probleme të shëndetit mendor kanë probleme të aksesohen në shoqëri, kanë probleme të integrohen, të pranohen në shoqëri, në kontekste të ndryshme sociale, shoqërore. Kështu që është tendenca për t'i fshehur dhe për të mos i paraqitur problemet e shëndetit mendor pikrisht për të shmangur të stigmën, të diskriminimin që në jo pak rast i shoqëron këta persona që kanë problemet e shëndetit mendor. Që do thotë që njerëzit hezitojnë dhe refuzojnë të shkojnë të psikologu, hezitojnë të shkojnë të marrin shërbime për problemet e shëndetit mendor. Dhe sikur se ju e thatë, unë ju falenderoj që e thatë në këtë formë, është momenti që kuptojmë gjithë që të shkosh të psikologu nuk do thotë që ti vërtet ke probleme të rënda. Por edhe nëse kemi probleme të rënda, askush nuk zgjedh të ketë probleme. Sigurisht. Në momenti që ne kemi problem, ajo që secili prej nesh është shumë e rëndësishme të kuptojë dhe ajo që secili prej nesh është e rëndësishme të bëjë, është që ti drejtohemi specialistit, cili do që ofë kjo problem, që ofë problem me zemrën, me veshkën. Po pra, unë kështu e shoh psikologun, është nevoj. Ti kthehem të takimit të sotëm që keni në Tiranë, a janë lajmëruar pjesëmarrës nga vendet e ndryshme, apo i kemi vetëm dy vendet tona? Po, në fakt, unë që i rastin të falenderoj shumë për organizimin e përkryer të këti aktiviteti që Shoqata e Psikologëve të Kosovës dhe Shoqata e Psikologëve të Shqipërisë me në krye zotin Ilir Havolli, Erbin Havolli, kanë bërë për organizimin e këti aktiviteti, pa tjetër që ata kanë bërë maksimumin që të njoftohen apo të ky informacion për organizimin e këti aktiviteti të shkojë të gjithë specialistët e interesuar, por jo vetëm për çështjet e tilla të varësive të abuzimit me substanca, në mënyrë që kushdo që është interesuar të ketë mundësinë edhe të marrë pjesë në këtë trajnim. Megjithatë, shpresoj që ky trajnim nuk do jetë i vetmi, shpresojmë që të kemi të ngjashëm edhe në Kosovë dhe ndoshta edhe më gjerë. Patjetër. Profesoresh Jonida Agjiu, unë të falenderoj shumë për kohën që ndatë për programin tonë, kënaqësi të bisedonim bashkë, përvoja dhe ekspertiza me shumë interes edhe për qytetarët tanë. Ju falenderoj shumë për mundësinë. Faleminderit shumë. Kënaqësi. Edhe për mua, gjithë mirat. Gjithë mirat. Dëgjues të dashur, bisedua me profesor Jonida Haxhiun, psikologe, trajnere. Ajo sot do të jetë pjesë e takimit të Tiranës, ku do të diskutohet rreth parandalimit të vetvrasjeve dhe vetdëmtimit të qëllimshëm, një fenomen që është i pranishëm edhe në shoqërinë tonë. Ky takim organizohet nga Shoqata e Psikologëve të Kosovës bashkë me Shoqatën e Psikologëve të Shqipërisë.